Skandaloze dhe dëmjerueshme ka cilësuar gjendje në maternitetin e Lezhës deputetja e Partisë Demokratike Albina Deda. Ajo ka inspektuar nga afër ambientet e brendshme, ndërsa tha se jo vetëm nuk ka shëndetësi falas, por ka edhe mungesë të barnave, të cilën sipas saj e pranojnë edhe vetë mjekët që shërbejnë aty. Është një situatë mjerane, mungojnë medikamentet, vetë pacientët dhe të afërmit e pacientëve deklaruan që të gjitha medikamentet dhe gjitha pajisi që duhen në maternitet për lindjet, për ata, për gjatë operacion, para operacionit dhe pas operacionit për gratë, për abraziot, për kujdesin, për medikamentet, për problemet ginekologjike, gjitha blehen. Është gjendje mjerane në gjitha spitalet e Veriut, unë isha dhe në PUK, e njëjta situatë. Pas këtij inspektimi, demokratët kanë kritikuar punën në të gjithë sistemin shëndetësor, e sidomos në sistemin parësor.